Tayna, ke pas një bashkëpunim të cilën është prit shumë mirë, një kolege tonën, quajtun Dafina Zeqiri, edhe prej asaj, prej atij fakt bashkëpunimi, nuk kemi pa mo kongë tjetër. Pyetja jem është, a kishe bo prap një bashkëpunim me Dafinën dhe nëse po, pse, nëse jo, pse dhe pse s'ju kena pa mo kurrë bashkë, ty edhe Dafina Zeqirin? Unë mendoj që kur bëhet një kongë në përmasa qaq të mëdhaja, që është një kongë madhështore, që është një kongë që ka me met, ka m'u kujtu menoj edhe ma, është ma e madhe se na, edhe gjithmonë ka me konë si një bashkëpunim ikonik. Edhe mendoj që çka do që bëhet mas asaj, mundet me prish qato të parës. Si për shembull Shakira me Beyoncé, po, e kanë kongën, po nuk e bojnë edhe një se ja hup, nuk mundesh me bo mo, që tha ti pritshmëritë janë shumë mëdhaja, edhe nuk mundesh me mrri qato pritshmëri. Kështu që është ma mirë njerëzve me jau lon uh, ëmël qato që edhe me shiju qato që veç u bo që është madhështore, edhe uh, me move on. Shoqni kontakte me njëna tjetrën? Jo. Jo, okej. Okay.